është e njëjtë. Java 14 gjatë vitit liturgjik. Co. Momenti I shenjtë. Lutja e përditshme. Zoti e derdh mbi mua, se si më krijon në imazhin dhe përngjesimin e vet, se si më bën tembull të tijin. Lutem për hirin e shenjtë, të haroj brengat vetjake, që të jem I hapur se çfarë kërkon hyji prej meje, që t'i lëshohem udhëheqjes së Krijuesit që më do. Shpirti shenjtë e ndryqon mendjen dhe zemrën time, që ti përgjigjem porosisë së ungjillit, që ti dua të afërmit të mi si vetveten, dhe që të kujdesem për vëllezrit dhe motrat në Krishtin. Gjatë udhëtimit predikoni, mbretëria e qiellit është afër. Shëroni të sëmurit, ngjallni të vdekurit, pastroni të grbulurit, dëboni djajt. Falas morët, falas edhe jepni. Mos grumbulloni në brezat tuaj as arë e argjend, as të holla bakri, as trajt udhëtimi, as dy palë petka, as sandale, as shkop.
sepse punëtori ka të drejtë për ushqimin e vet. Në çdo qytet apo fshat që të hyni, pyetni: a është aty ndonjë njeri i ndershëm? E banoni tek ai derisa të shkoni më tej. Kur të hyni në shtëpi, uroni paqe. Nëse shtëpia është e ndershme, le të spres mbi të paqja juaj. Por nuk qedenj, paqja juaj le të kthehet tek ju. Diçka në këtë ungjill lidhur me atë se çka do të thotë të jesh i thjeshtë, shpirtdëlirë. Ndërsa punojmë për Zotin, nuk brengosemi më për veshjen, paranë, kulmin mbi krye. Jemi të brengosur, por jo të shqetësuar. Vështirë është të merret kjo fjalë për fjalshëm. Mirë po, prej nesh kërkoje që të jemi mendje dhe zemër hapur në ndjekjen e Krishtit. Duhet të jemi njerëz për të cilët marrëdhënia me Jezu Krishtin do të jetë në rendin e parë në jetë, dhe se këtë asgjë nuk mund ta prish apo të jetë para saj. Gjithë dashuria, miqësia, personaliteti jon, gjithçka kemi dhe bëjmë janë në shërbim të dashurisë së Krishtit. Dhe gjithë këto mund t'ja paraqesim. E lexoj, e dëgjoj pjesën e ungjillit edhe një herë, nëse duhet, disa herë. Ndalën në pjesë të tekstit që më flasin më shumë. I lëshojmë fuqisë e fjalëve, pa ngutur, me këmbgulje dhe besueshmëri, para se të kalojnë nga një pikë në tjetrën. Ndalem, mendoj për veten, duke pyetur si çka është duke më folur ky tekst, kjo ngjarje për jetën time personale. Ungjilli I Shenjt sipas Mateut, ungjilltar, kapitulli 10, rreshtat 7 deri në 13. Në atë kohë, Jezusi u tha nxënësve të vet: gjatë udhëtimit predikoni, mbretëria e qiellit është afër. Shëroni të sëmurit, ngjallni të vdekurit, pastroni të grbulurit, dëboni djajt. Falas morët, falas edhe jepni. Mos grumbulloni në prese tuaj as ar e argjend, as të holla bakri, as trajt udhtimi, as dy pal petka, as sandale.
as shkop. Sepse punëtori ka të drejt për ushqimin e vet. Në çdo qytet apo fshat që të hyni, pyetni, a është aty ndonjë njeri I ndershëm? E banoni tek ai derisa të shkoni më tej. Kur të hyni në shtëpi, uroni paqe. Nëse shtëpia është e ndershme, le të zbres mbi të paqja juaj. Por nuk qedenj, paqja juaj le të kthehet tek ju. Se tjetri t'ja dua të mirën. A mund t'i lejoj vetës të veprojmë ndryshe? Jezusi na flet që t'i lëm të gjitha ato gjëra që na preokupojnë, që mos të lejojmë të na ngadalsoj asnjë gjë që është negative. Do të lutëm për ndihmë që kam nevoj që ta shkundi plurin që nuk është për të mirën time. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt.
si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.